Rreth 30 polic pensionist u mblodhën sot në stacionin e policisë në Ferizaj për t'i rikujtuar ditët që ata kaluan në këtë profesion. Zëvendës drejtori policisë Faton Plana tregoi se qëllimi i këtij takimi është të kuptojnë përgjendjen shëndetësore të këtyre pensionistëve, si dhe të krijojnë kontakte për bashkëpunim. Shpresoj që ky takim i sotit do të dënë gjumë tek ne, për të cilat na do të kujdesemi që ky takim të jetë formal edhe me kohë caktuar. Për kolegë tonë, cëllë i konsiderojnë si pjesë të organizatës, për neve vazhdojnë që në pjesë të organizatës, kemë kalu një kohë bashkë, edhe shpresoj që dhe tjetë mesajë i mirë, që organizata për personelin e vetë, kujdeset, edhe më boni muni mirë, për shoshumiza për juve me shëndet, gëzoni shëndet mirë, edhe unë juroj që mi përcjellë kështë shëndet, për një kohë gjatë, na sot kemë fillu me këtë takim, është takim formal, është takim i parë. Ne kemë planifikuar që të vazhdojmë të pijmë një kafe, jo që se kemë pas rastin mu taku me shumicën prej jugën, kemë pas rastin pi kafe, mirë po kështu në këtë formë të organizojmë dhe të tashohemi se cili përsafër me njën e tjetrin, të diskutojmë problemet cëllat ju për cilin, në, pas penzionit, do të tashmizojmë sot kohën pas këti takimi këtu formal edhe në kafe bashkarisht. Pensionistët kishin kërkes një zëri për t'ju lejuar mbajtje e armës të cilën e kanë dorëzuar ditën kur kanë dalur në pension. Kemi punu në propozita të ndryshme në nivel të stacionit, kemi ballafaqu në nivel të policisë postorës, kemi ballafaqu me situatat të rana dhe sfidat të rana. Në për rëzicet të ndryshme kemi kalit. Dhe, ajo që ka përkojnë, të duhet të trajtohet në nivel që ndruar, dhe të merë një vendim, të është edhe ministerit në përmëshme. Gjëtar policorë të duhet të kemë armë personale si shpërblim nga organizata dhe në vetë mërojtje dhe në duatë dhe se të manuojtë. Po bëjt pa përmërë, nga me grusht të sërrejme, mo? Qa pas në vjetë situa pas në herë, po më mërojtë dhe më mërojtë. Një tjetër i pensionuar tha se arma së shte domosdoshme sa është kartela e pensionerit. Ne si pensionist, unë ma tje për kisha me u drejtu se ishte edhe kërkesa ju e përgjeshme që kemë një bashkëpunim në mesveti, si ish pjestar të institucion, por edhe si qytetar që gjithmonë kërkesat e zëdhënës dhe kësaj policie në përgjësi të Republikës Kosovës dhe gjohën që bashkëpunimi me qytetarët, bashkëpunimi me qytetarët, bashkëpunimi me qytetarët. Nes, atë si kategori, bojmë pjesë në grupin e qytetarët. Jo me obligime të domosdoshme për bashkëpunim, se në rastet e caktuara edhe fëmia duhet të afrohet afër vetit për me bashkëpunu, në të mirë e sigurisë qytetare. Kisha si kërkesë, ka shumë më tekste, për të komunikuar ne mes veti që nuk rinemi, se gjeneratat vinë këtu për të rinë, në rastet e veçanta me një kërkesë këtur në këtë stacion, deri sa të mund të me legjitimon kush jam të kjam të jetë një kartelë e vogël e pensionistit të institucion dhe kur të vjen në sporter e paraqet se kam nevoj me kontaktu zëvend drejtorin, komandantin edhe jam që urda. Të pyetur rreth pensionit, ata treguan se nuk janë të kënaqur me shumën e të hollave që marrin në formë të pensionet.